Mirëmbrëma ju themi edhe këtë të pramë gjithë juve që jeni çdo herë para ekranit TV1 dhe në këtë moment po shoqëroni bashkë me emisionin Një Natë, natë gjatë të jetë edhe sonte me gjithçka që veç do të sjellim për juve. Patyshim një bisedë në pjesën e parë përballë 15 pyetjeve, një personazh tjetër, si edhe materiale e muzikë të mirë nga bendi TV1 pa humbur fare kohë. Ishte kjo performanca e parë për sonte, e në këtë moment është koha që më ndjeke edhe materialin e parë, është rubrika Top 5.
Tripofobia është një frikë ose zbrazje modeleve të përsëritura të vrimave. Sipas një raporti i rastit të vitit 2018 të botuar në revistën For You Children, njerëzit në këtë gjendje mund të ndjejnë frikë intenzive dhe jo proporcionale, ku shohin objekte si mbështjellje me flusk, huall mjalti dhe bishtaja farash. Në raportin e rastit, studuesit përshkruan një paciente femër 12 vjeçare e cila përshkroi se ishte tmerruar kur shikonte objekte si buka e mbuluar me fara, djathi me rroba me pika ose vrimat të ndryshme. Pacienti nuk ishte histori të mëparshme të shqetësimit mendor dhe kishte një performancë të shkëlqyer në shkollë. Në përpjekje për të përcaktuar fillimin e simptomave, nëna e vajzës raportoi një episod të gjatë, të cila vajza e saj u arratis në mënyrë të dëshpëruar nga një banjo, pasi dalloi muret e saj prej betonit të shpuara. Globofobia është një frikë nga balonat, sipas një artikulli të vitit 2013 në British Medical Journal. Njerëzit në këtë gjendje mund të kenë frikë të fortë të shohin ose të prekin ose dhe erën e balonave. Shumica e individëve megjithatë kanë frikë vetëm nga tingulli që kërcen, flasin studiuesit në fjalë. Vestifobia. Vestifobia është një frikë nga veshja, sipas një raporti të vitit 2011 botuar në revistën Grand Rounds. Njerëzit në këtë gjendje mund të kenë frikë nga një veshje specifike ose mund të kenë frikë nga veshjet e ngushta që e bëjnë dikët të ndihet i shtangur. Në raste ekstreme, pacienti mund të tërhiqet plotësisht nga shoqëria për të shmangur veshje. Në raportin e rastit, studiuesit përshuan një rast të një 21 vjeçari, rekrut ushtar kinez praktikant. Pacienti nuk ishte histori të sëmundjes mendore ose trajtim psikiatrie, ai kurrë nuk ishte marrë pjesë në aktivitete ushtarake më parë. Njerëzit pasi filluan seancat e tij në trajnimit, ai filloi të përjetojë simptoma si rroje zemrës, shtrëngim në gjoks dhe ngërçje. Pacienti poi se u simptomat u shkaktuan vetëm kur veshje lekun e tij mbrojtës të trupit, i cili i përkeqësua gradualisht pas një ecje të ngadalt. Bananafobia. Bananafobia, siç edhe emri, është një frikë nga bananet. Një rast i tillë është raportuar nga Daily Mail. Sipas këtij raporti, një paciente femër kishte pasur frikë nga bananet gjatë gjithë jetës së saj dhe as nuk mund t'i doronte të qëndronte në një të njëjtën dhomë me to pa ndjerë të përzierë. Psikoterapia po hej gruaja ishte një gjendje të ndihmonte atë ta kërcej bananofobinë. Kaetofobia është një frikë nga flokë. Sipas një artikulli të vitit 2022 në TNW, Journal of Mental Health Nurse, njerëzit në këtë gjendje mund të kenë frikë të lojnë flokët, të presin flokët ose të jenë pranë kafshëve me gozoth. Jemi kështu bashkë me intervistën e parë edhe ka arkua që me zbulu se kush është mysafiri parë për sonte. Me shumë bindje them që kemi folë vetëm për suksese dhe për gjanat bukra me një mysafir që gjithë punë që a jemi arë përsipër, jam e bindur që kom arrit një feedback të i për të mirë edhe shumë suksese. Regjisor Jon Saçipi bashkë me neve sonte, janë faleminderit shumë që i the poftesës. Përshëndetje, faleminderit dhe mirë se ju zeta juve. Që është kam e ty, fillimisht këtë periudhë, që shihem angazhimet, apo del dita mi kry, këtë këto puno janë? Për momentin, jam në regjin e serialit Logjikonomia, e cili po ashtu transmitohet në TVNJ. Kush nuk e një Logjikonomin sot? Është bo pjesë e krejt gjithë shpije kosovare, shqiptare edhe tutje. Fatmirësisht ka jetë shumë mirë edhe ka pas një viralitet si serial. Si emision të quaj, për shkak se është emision satirik, edhe e dyta është si punë që jam duke e bërë është Auto Frankfurti. Ka një stash vona, po, i pritën e fundit. Auto Frankfurti ka rrëtë 8 epizoda nëse nuk gabohem, cilën del të mërkurën, pas nesër. Të qërë sigur të ashtë pas të njësër e mërkure, ashtë të hanë e sot. Kështu që këto dyja për momentin jam projektet kryesore në cilat jam të punu në bashkëpunim me TVNE dhe CBC. Super, punë sa dush, ajo pytja që nda bona apo del dita mi krykejt këtu, po a ki naj dit ose naj periud ku do mja bo vetës një pauzë janë edhe me thonë, po i stupoj krejt aktivitetet, krejt punët edhe po shioj, ose po përshoj, ose po mirë na me vetën, ose a dush me pas realisht një periud që dush më ndalë dhe mos më marrë me këtë aktivitete? Po, është një dit. A veç një dit? Faktikisht nuk më varët prej meja, ise.
është qaj e ditë kur nana ma ljupë. Nëse nana thëtë sëtë për du me të pasë në shpejat herë, gjithë ka më konë aty për ta. Me të vërdet? Po. Sa mirë që e tha, nuk e pita më ndova që super. Për tjera se në nuk nalë në kur, do me thonë gjithmonë jëmë punë, gjithmonë jëmë të punu, kështu që i vetë mi sen që më kishë bo më nalë, me përshu i shkonë nana. Jone, dëgjova një ditë në rrugë, dikë që ja boni një pytje dhe i tha, duku bazun rjetet e ti sociale, i tha, do kësh në rjetet sociale, punon te për shumë, a punon për një me, a veç do kësh, unë përdu me të abo ty që të pytje? Nuk e di, hisë po përgjiz, na, ma mirë, ndasht ta veç pelo veç do këna. Veç do kësh, ma mirë më do kësë sa me ndu njerëz e tjerë që punon shumë, a? Veç do këna, hisë, nuk arën si se apo në i shumë ose jo, gjithë që kam vetët me vlerësu publiku, se nëse atë në vej pëlqena i natë knasht, punën që e dojnë ata. Apo djetë shumë energji, Jan, apo do këtë që shumë punë një kusisht, apo atë vjedhë realisht arti, regjia, energji? Të merë ekstrem shumë energji, po nëse të jemi një vend ku është full energji pozitive, ku është i përcjellur prej qeshurave, atëherë edhe ajo energji ka mori mbushë ma zdo gjirimi, ma zdo editimi, ma zdo pune që e keni bashkë, ma zdo prove, ka me uri mbushë për shkak se jemi në disa persona që janë shumë pozitiv aty, duke fillu prej artit, art islamit, fisnik ademit, granit ukës, agan aslanit, Alban. E kanë se cilat humorin e vetë edhe që të bënë më... Se cilat humorin e vetë edhe në bënë që me undje sa ma mirë për qatë punën që përbojmë, se cilat e ka kreativitetin e vetë. A tu ka kriju nëj defekt, po thamë kështu profesional, me kohën, edhe pësë gogjajrin e moshë, po këni njësë shumë herë, që shumë të rëgove dhe edhe pas kamerave, nëj veti, nëj shpërhi që dhe njërzit e tjerë pas taj të kritikojnë, nëj defekt, diçka profesionale. Po, është puna që nuk mëj me pushu kur, një e që shtash. është o kriju përshkak që nuk mëj me lom vetën në pauz për një kohë gjatë përshkak se fillon që mës me mujt me nejtë edhe gjej vetën të bo punë që faktikisht nuk ishtë dasht mi kriju në hiq, po që këtë defekti profesional që po thue ka bot vetën. A po thue që nartë ose me regjim u marrë është probleme e bunë qatë pauzën, a më shkëput, dhe më thonë dhe të më konë konstant i angazhum që me mujtë me konë në rjedha? Gjithmonë, dhe më thonë gjithmonë dush më konë i angazhum në senet reja, më konë aktiv në rjete sociale për me i pasë qka për lypin publikut, qka për ju pëlqenë publikut, qka nuk për ju pëlqenë publikut. Gjithmonë është e rëndësishme se më konë në kohë me publikun, me këshyrë se qka ata po vlerësojnë ma shumë mësmetik, për shambull me i bo foret e para do vjetëve tash, ose nuk po diqë me... Oke, se s'lidhen, se s'ka bashkë, s'ka kuptim. A të kthejmë veç pak në kohë për du më janisë pak si kronologi për Jonin, a ka dorë gjithë artin edhe si fëmi, a ka qenë ti pak ma artist kështu edhe si fëmi, apo i rritë edhe në frymë? Jo, më rritë faktikisht në frymë të artit, për shkak se babi Kastrioti është regjisor teatri, tash bashkë këna pas... Hajtë shumë e punu, hajde tash këtu për dojna me dojnë, mirë që e përmende. Tash bashkë këna pas shfaqin e parë, faktik e shfaqin e parë temë, në shfaqin e 14 e babit. Qeni Baskervillve në teatrin Kamertal të Abës, e cila jepet të ejteve, rrëthorës 7-7 e gjysë në varët se kure cakton teatri i Abës. Me thonë drejtën, puna me babin është... Unë e këmi idolizu prej kërë jëmë ka një vogëllë. Kjo është hera parë që e një babi këtë sem prej meje, përshka këse nuk e ka ditë që... Edhe ma mirë që sa ki thonë. është puna që saherë që unë e këmë pa babin të vore gjipë, jëmë fascinu prej ti. Do me thonë, unë mendoj që aja është një prej regjisore matë më dhajtë që e kena shqiptarën, me dhe mujë më konë edhe gabim, po për mua ka më konë gjithponë. Shfaqen cëllën e këna punu që e një Baskervillve me Bleran Hevzion, me Djel Zademën dhe Blerina Regjepin, nëse nuk a bëjë shola nuk... Hajde, me amë s'fajhidit, falet, Blerina Veseli, po. Blerina Veseli,
Pa përmenëm edhe Adelinën, Adelinën Hajde. Cila ka bo një super pun me kostumet për shak se tre aktor. A kostumografia, ku ka? Kostumografia. Për shak se tre aktori kanë pas rrët 18 personaje me lujt, ku Bleronia dhe Djelza i kanë ka 6 personaje dvetë. Faktikisht tre aktorët i kanë ka 6 personaje dvetë. Kështu që Adelina ka bo një super pun me kostumet, me kohën, për shkak se në mes shfaqjes, shfaqja luhet përsëri komplet prej fillimit me një ritëm shumë atë shpejt, ku aktor du s'kan as 10 sekonda ko për me ndru robat. Kështu në sfar kohë, po. Kështu që Adelinës, aktorve, stafit realizus, se cilët du nga mi ju falenderu shumë për një eksperiencë kaq madhështore. E mas shumë të duna mjë falenderu Bobit që ka dasht që edhe unë më konë bashkë regjisor në atë shfaqje. A i faktikisht ka këmë... Edhe komendit e ti pozitive, po edhe kritikat. Pasaj që i merë prej Bobit, është pa mudur mësë me të kritiku, se kritikat bojnë edhe ma të forë tutje. Rej, kur kom fillu e, deri sot, do me thoni, kom rreth po flasë për punën televizive, dhe po dalë pastaj të kritikat e Bobit, i kam rrët 300 epizoda si regjisor në serialet ndryshme, si që në FC Lata, Kryetari Mirë me Shukë Shumë, Logikonomia, Auto Frankfurti, Fara Aflist, në falë nëse nuk pja përmenin. Krejtë këto që i dim se cili prej neve. Emrin, edhe gjithmonë e kom pas një përshtypje se që ka me thonë Bobit, kur t'i shep punë të mija, edhe kur e këna punu në, kur këna punu, gjithmonë nuk ka pasë ndë një kritikë dhe sanë, po tash, shfaqin në cilën këna punu, u konë shumë a kritiku sa që e këmë pritë që kam u konë. Apo, pëse? Ose nërta që ka qenë projekti pak? U konë, ka qenë projekti i pari, jemi edhe po mendoj që ka dash gjithmonë me nëzirë matë mire në teme. Ku në teatër më ka kritiku për vetëbesimin për shkak që në teatër nuk isha qasi sigurt që isha në set të zgjerimit për shkak se mendoja që nuk jam me një pikë caktume që për shemull me mbizotru skenën, për thëmë, më thojza. Edhe kjo kon kritika kryesore që me kalimin e kohës ka kalu, për në përgjithsi kena pas një super punë dhe me ndojtë që është një prej punëve matë mirat mija. Jënë studimet pasaj, qka studiove? Studiove për regji? Jam në regji filmi dhe televizioni, tash jam tuk e punu në filmin e diplomës. Atë ka dojtë këtë ndryshe arti, regjia, tash, kur veç përpunojnë me projekte gogjatë më damu, në me thonë lirisht, me atër filimet e tua, kur veç këtë dash një qas regjisë. Zakonisht këtë studentet mundu me mëndu atë profesionin këtë ndryshe kur janë në studime, në të hapat e para, pasaj kur qasën vetë në tregun e ati profesioni, mundet komplet mjë ndryshu pëthuaj se jo bashkë gjithë shka, po gogja shumë. Regjisori i filmit dhe regjisori televizionit, serialeve, po thëmë, për para se me fillu vetë me punu në seriale, komendu që kanë më kohën për afërsisht njëjta, po, kur kom rri me i po me punu në seriale me CBC-në që faktikisht më kanë marrë prej zeros, nuk e kanë ditë hisha së kush jëm, edhe më kanë marrë prej studimeve, kanë dashtë me provu një djallë tri që nuk ka pas kur gjën në emrin e vetë, vetë që ka ditë që është regjisor, i falenderoj shumë CBC-në për këtë sen. Edhe kom ujtë me shfaqë ato se shka unë e di për këtë profesion, edhe e kom pas që regjia e televizion, regjia serialeve është shumë ndryshe për shkak që ka nevoj shumë ma shumë për bashkëpunim në mes ekipës dhe energjit mirë në mes të ekipës. E prish ajo për thua po, energjia... Gjithë kënde prish ajo energjia kër nuk është në përputje? Energjia e mirë në ekipë është sa një kryesor që e bën një serial për me ecë për para. Qatë moment që prishet energjia nuk ka me pas buk, për thëmë, nuk ka me pas aty. A mundesh me i thonë po një projekte, hajde po logaritim që të thire në sot nesër kur do, edhe pse ti nuk e ndjenë, nuk je thjesht, nuk eshe vetën që mundesh me marrë pjesë në atë projekte, për përshkak hajde të finuansa, po themi e pranon, a është keq për ata që ti thonë po një projekte, ku veç e din që s'munden me dhonë heq maksimumin, a i ke thonë ti po në i projekte të tjilë. Që këdo është ndoshta dhe pak sfidu se ka qenë për ty, po ndoshta rrugës e ke ndje.
Se punohet pak me dashnia, se po të ndërprej tash po dalin. Faktikisht dashnia për këtë profesion është se anis që të monë me jetu, për shak që po mbjen tash mua në kupa. Financat nuk janë mas mirë në Kosovë. Po, përveç asaj, po të bjen me punu. Po e bën skip shumë letë janë. Me dëna që s'pëdu më marë, ma të pisë, po... Po punë është që nëse e dën një profesion, financa nuk është që ka më konë shumë problemi madhë, se kime gjetë një mënyrë që kime mëritë e ato që të vynë. Nuk është, nashta nuk i më bo kur milioner, po nuk do me thonë që... Që ja ka me të botë ljumëtër, nëse të jetu e dash një qatë profesion tonë. Të bukur, po. Kështu thonë që, po, më nëshë me punu me një projekt që nuk e dënë. Nëse, gjithmonë nëse, te e dinë që më nëshë me dhonë qatë i projekte shumë a shumë sa qatë tjertë me nojë. Po nëse ti me nënë që nuk mundësh me shtu diska, me bo ma mirë qatë projekt, atëherë nuk me ndojë që ti më nëshë vetë me pranu, të e di që edhe ti vetë do kësh keqë nësë ajo punë delë në publik. A i ka ndodhë jonit në herë këto vite, që ka njës diska që ndoshta se ka njës shumë, por rrugës e ka dhonë maksimumin e ti? Po, ka ndodhë në komunitetin tonë bojnë shumë sajnë e për hatër, kështu që ka pasë kur e kumë bojnë për hatër dikujt një sens që vesh me një shqitë edhe me pasë ajtë të ardhura, si që thash ma edhe. A mundet një projekt një ashkatru njëtën kohë, këtë ndoshta karjeren gjatë një regjisorit, një aktori, mund të ndoha një projekt që veç shëllën maj mirë, në rëthonat ndryshme, ose ku dionë qëfar arsye, a mundet njëtën kohë dhe mja shkatru këtë ato vite mund që i ka boa jo? Edhe puna ma madhe e jo t'ja mundet me dhe shkatru karjerën të ndë, kur nuk i dije se që shëvullon me kohën. Okej, qikaq, s'ka përgjigje. Ma shumë, e nëse te i kishe listu, për shambull, projekte të tua që veç ke marë pjesë deri më sot, që ke punu, cilin doj listoje të parin, që është dhe vendin e parë, ti që i ke ma përzamër, po, ma përzamër. Shumë e thjeshtë, është ekstremë e thjeshtë, është e vëcelata, përshka kështë me që ata akum njësa ju konë epizodi e mi parë, seriali e mi parë, dhe se që shkom dalë unë publik. Për këto tjerat nuk mujmë i listu tani se krejtjen me rendë. Me peshtë vetë. Për cilin vitë për i bjenë që i marti për i parë me e vëcelatën? 2021. Edhe... Faktikisht 2020 nëse nuk ka bëj u konë. Po i bjen në pandemi, pak a shumë koha pandemis? Po, në fundi pandemis. Pandemis 2020, po në isa. Hajte, këqyrën cilin vetë, më rëndësi që është vonë. Qëshke, komentet e njerëzve, feedbacku, a i ki besu dhe vetës, që po donë me hynë këtë farë pune, i ki besu vetës që mundësh me donë gjithë shka në këtë projekt? Me thonë drejtë në një më konë shumë i friksumë kërë e këmë njësë. Skeptik? Nuk e ka ditë kërkush atësëm, po unë mrena vetës nuk i më konë fort i sigurët a di me bo. Jo prej aftësive, puna është se qka nëse nuk shkën që ashtu se që është punë e me nej. Edhe nuk është bashkë gjithë shkën dorën tonë, të tregove që varet konstante dhe prej... Varet gjithmonë prej pjesës tjetër të ekipës, nuk më varet... Nuk më varë që s'ka prej neje. Po, epizodi i parë i punum prej Evcilatës në regjitem, o konë epizodi 4, përshka këtë 3 epizodat e parë, i konë të punum prej vetë Ardit Islamit. Po, unë jëmë konë 3 epizodat asistent regjisor, edhe është një super ndjenjë, del në publik për herë të parë me një punë tonë, që ma në fund e shef lërësimi nëse ti për një me ja vlenë për këtë punë. Edhe komentet jënë konë shumë pozitive e majnë me... Kjo është edhe pak feedbacku njerëzve që ty të bënë me ditë ka i e paka shumë, se njerëzve di, njerëzve të shojnë, edhe nuk është nuk ndikon në opinioni tjerëve. Ndikon shumë, përshka këse në fillim jënë konë shumë ndikun prej komenteve, komenu se... Verdikti final, komenti i parë që del me account fake. Shqyrë që kanë ruaj me ndim, se ishëm konë krejt tjetër rrugë. Bash, shtysë e madhe me gjasë edhe familja, po jo? Jo që shka mundesh marit vetë? Familja kanë supportu në mënyrin direkte, nuk kanë dashtë kur që onë më konë në këtë profesion. Së kanë dashtë? Jo. E pse? As babi, as mami nuk kanë dashtë kur që onë... A ka pa diçka babi që...
të regjia që ka dorë që djali vetë mos me hyrë regjisa, apo qka? Nuk e di nëse më i me thonë atë sen emision. Ose nështë ta punë shumë e lotëshme? U konë punë që nuk ka pas dëshirë që unë më konë pjesë e këti profesioni ka dorë që unë më marë me diska tjetër, po vetë fati ka dorë që unë me hy në regji. Tash, sa më i me mbri aty ku kam mbri babi është tjetër sen, po... Unë gjithmonë këmë mundu që me më bo matë mirë në teme. Janë, për fund, për du me ditë, që shëshe ti filmat, seriale, gjithë shka që kryohë, që bot artë në Kosovë, në cytë tu, a është Kosova mirë? A din me prodhu filmat mirë, a din me bo regjit mirë? A të pëlqejnë, a i këshyre dhe projekte që ti nuk merë pjesë vetë? Qërë të tjere se që ka bojnë? Faktikisht po, po i këshyre, skarën si është projekti mirë ose jo, e këshyri krejt për shak se duhet me nejtë gjithmonë në kohë me shikusin, me publikun, me këshyri se qka është të dashtë. Filmat mirë ka shumë, Kosova. Regjisorët mirë ka shumë. Për seriale nuk po flasë, nuk po më i me thonë kur që për shak që tash kam fillu me bo shumë seriale që nuk janë hisë profesionit dhe e ka një kamerë ose një telefonë po dalin po gjirojnë. Që po i bjenë mundet bashkë gati si gjithkush me bodi që ka me gjëru një serial. Edhe kjo ka dëmtu ekstrem. Me keqardhje, po e thua, po? Me keqardhje ekstrem të madhe, kjo ka dëmtu ekstrem shumë të regun, po diqysh du të me mbjetu dikush kështë. Bashkë, e gjenë atë mërën e vetë. Nëse shkjo është mënyra që qysh kanë ata me mbjetu atëherë, ju rej sukses atëmve, po jenë të dëmtu të regun. Jënë, kërë jemi tek sukseset, unë pëtëroj ty sukseset në punën që veç jetu e bo, edhe më së ndohal që në asë njëherë këtë mirat. Falimderit shumë, zëvashtë. Edhe falimderit që i thaj po ftesës. Falimderit shumë për juve për ftesën. Na përshkojnë në këto momente me marketing, edhe këthejemi pra bashkë me pjesën e dytë emisionit. Jemi pra bashkë me pjesën e dytë emisionit, ku para se të kalojmë tek intervista dytë të shkuat që me ndjek materialin e dytë për sonte, se qëra nga ka sjellë Arta, kuptojnë për me storjes në vazhdem. Po, unë i bëjë 72 vjetë, për të 73, gjendë se kom që është mirë, po... Sa antarë jeni? 5. A jeni me shëndet mirë? Mirë jemi, mirë jemi. A punojnë familjarët e tjerë? Po dhe djali vogël punën në kapak. A punë dimon dikosh? Ju. Naj organizat, naj familjarët? Po dhe jo, jo kërkush. Të jetoni me qira? Jo, se cjallin e ka unë këtë banit. Se cjallin? Te punon me kolica, po? Unë me kolica punoj. Zdo dit? Po, zdo dit. A pe kip shtir? Po, Allah e bal. A po keni përfit të rej qa? Po, Allah e bal pak. A pe keni shtir për gjana ushqimore? Po, ty i bas pata, jo. Shtetë si e modhe bo. A kina i kërkes për këndo që e shakit intervist? Ku shka mundësi më në animua, po në zdo dit me kolica. Pas antarë jam, ku është në animan, Allah është për bleftë.
Jemi kështu me rubrikën 15 pyetje, çdo herë personazhe të ndryshme e kësaj radhe kemi një personazh që e jeni mësu me gjasë me pa veç në panelin e emisionit varë, por sonte kemi tek një natë për ballë 15 pyetjeve, ai i cili ja kushtoi një jetë futbollit, por tashmë është edhe po e shijon atë rrugtimin e tij si trajner Robert Gjeraj bashkë me neve. Robert, faleminderit shumë për kohën edhe kratësitë që të kemi tek një natë që jo me folë veç për sport, a? Faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Duhet kanë njerë me ikja sportit se jemi mërzit veç për sport. Bash, atë mërzit e ty kështu ndo njerë me folë pëthuaj se gjdo ditë veç për sport, a kënë dëshirë me pas njerëz ofër vetës që mundi me bo mua betë për tema pak ma tjera? Që, na mujna më mërzit 5 minuta ndërta për prapë këthejmë të sportit, pa sport nuk bënë, ja. Është, ku t'ja kushtoj një jetë sportit, është shumë e fëtirë më largu, adhe normal në herë botë më në tonë gjdo ditë njetë, me po në fund funit prapë du të me folë veç për sport, veç për futbol, se gjysën e jetës i ki kalu me futbol, me sport, edhe nuk i kam ikë. Që kemi Robertin këtë ditë? Qka kemi trija për teje, që shpo ecë në punt, me qka i kam erësh? Mirë, super, tash jëm si trajner, futbolin e kumë lonë që një vit, edhe tash pak ma ndryshë, është një profesion i njetë, në fakt futbolin, mirë po me një pozicion tjetër. Jëm trener i grupë moshës unis të një. Apo doke që ku me ditë që ka ke lonë, kështu para një viti atë momentin e parë, kur veç? Dere para 6 mujve së këmë besu alo që e këmë lonë futbolin, ku me nu që jëm vetëm nëndër, ose i lëndum jëm, edhe ku më këti mas 6 mujve me lujtë, mirë po tash e këmë po që është e vërtet që e këmë lonë, se kërë këmë himë botën e trenet, tash e këmë njëzën me ndru këtë ndryshe, se zakonisht kërë jesë i lejtar, menon vesh për veti, që shki me lujtë vetë, që shki me dhonë maksimumin, që shki me bo, e tash si trenerë du të me menu për 20-25 lejtar, a kanë marë lejtar së të vijgjët, a kanë marë njëse në njën i lëndum, a kanë probleme familjare, ekonomike, të lishë marë probleme. Edhe shumë marë përgjithsi, edhe normal mësë më të lëndu në një se fund-funit shneta është kërësore, dishka që akumë probu vetë, do të më kujdes për tjertë. Okej, përbësoj gati, jeni me fillu me 15 pytje. Ekipi që jeni mas shumë të i ljumëtur që keni qenë pjesë? Ke qenë në pjesë të disa ekipeve? Po, në jëmë konë pjesë shumë ekipeve në Kosovë, në fakt jëmë konë mas shumë të i pjesë të 3 ekipeve, edhe kryesisht jëmë konë të rafshë duka gjinit për nga vijë dhonë, edhe janë normal liria ku jam të punu tash, Vllaznimi edhe Besa. Me tonë drejten me ndo njës mujë se që është ajo fjalla me ndosi me i vro. Kështë që të trijat janë të rëndësishme për mu, në të trijat këmë pas rezultate edhe suksese, me Besën jemi bo trijer kampion, që nuk mujë me muhu, që nuk këmë kalu mirë kër jëmë bo trijer kampion i Kosovës, këmë fitu gjithë shka fituat në futbol, me Vllaznimin po ashtu këmë pas rezultate, këmë fitu kupën e Kosovës edhe e kanë një tifozërit flakt, edhe normal liria është klubi jemi zarmes edhe me tifoz arpagjit kemi bo një histori i vitin e kalum që kemi hipe ligës parën si për ligë, jenë momentet pa arush me besa që e këto tri ekipe nuk mëjmë ndasë. Së në më ndonë, që a thajtë urem ti? Besën, pas të i kapës me besën. Besën i konfitu tri titoj, është fakt, po jenë tri ekipe edhe që jenë me renome në futbolin e Kosovës, jenë ekipe që pa ato është e mangë të futbolin e Kosovës, edhe kur gjonës e s'kumbo, jëmë shumë kënaqë që jëmë konë pjesë këtëre tri ekipeve. Hajde që pyetja dytë, për cilin ekip jeni pishman që keni qenë pjesë atë ekipe? Unë asë njerë nuk jam pishman këtë shkaj, se para se me shku me një ekip, unë e mendoj shumë para se me shku ku me ndu, edhe nuk jam pishman asë njerë. Muj me thonë, dërta si një gjysë pishmoni jëmë kërë kum shku në Balkan, kum lujt një 6 muj, u konë momenti maj keq atëherë për Balkanin, sepse nuk kanë pas stadium edhe nuk kanë pas kushte, kemi stërvit për një stadium, edhe jëmë pishman që nuk kumujt me dhonë ma shumë se që maksimumin sukrëhune ju mësu me dhonë në fushën e Lojës, edhe aty nuk kumë pas mundësi me dhonë, për arsye se kumë lujt vetëm 6 muj edhe së kumujt me tregu vetën ashtë sa duhet në ekipën e Balkanit, edhe jëmë kam jetë pik nështë apse Balkanin nuk i ka pas atër stadiumin, kushtet edhe sukrë i ka tash, se këtë ishte në këtë pozicion atër, dështë ta kishen, po, nuk kishen e okur pishman. Momente, maj pa këndshëm, që të ka ndodhë në karjerën si futbolist? Këtë ato vite? Mojmen, dështë ta... A është një që mundesh me nda për këtë tjerave që gëgjarën dhe ke për i tu, ose thjeshtë së kështë dashë kur me kujtu? Unë një sezon në vitin, nuk e di sa në cilin vit, 2010 ose 9 në Vllaznim, kërë kam qenë, me një lojë në Lepenc, kemi pas, atër zakonisht ka pas përleshe pak ma shumë, edhe jemi përleshe me tifoz mës dishka, edhe më kanë arrestu policia. Edhe më kanë arrestu... Rëtë vitit 2010, e prafërsisht, a? 2010, kështu dishka, nëse si jam gabim, kemi lujtë, jemi konë ligën e dytë me Vllaznimin, edhe luftoshim për më futë në Super Ligë, edhe një kohë u përleshëm ke loja tensionume, edhe nuk i poshën e policin, u futën edhe ata në mes edhe më arrestun se e ofendova një polica, një tifoz, nuk e di sa këtash, edhe më kanë morë vetëm e kompo vetën në polici, nuk e di shë a shakë ndodhë,
Tani kur e kanë marrë vesh që jam futbollist, unë kam qenë i zhveshur atëherë, edhe kur jemi tesha të futbollit ata nuk guxojnë me të arrestu, po unë pjesën e natme nuk e kom pasur, më kanë marrë fanellën edhe kum përfunduam polici, po më kanë liru pastaj, vetëm kanë marrë pyetje, më kanë thonë pse arsyeja çështë tek, po ato janë momente të lojës edhe kanë dhënë kanë marrë polici. Kjo është një moment që s'kisha dashur kur me përjetuese si futbollist më arrestu është e paimagjinueshme. Një moment shumë i keq në karrierë që s'du me arru kur e kum cek në shumë emisione të tjera është momenti kur unë kam humbur vedijen në fushë edhe kum lut pa vedije gati 20-30 minuta edhe nuk kum ditë. Vetëm pas të ditëve kum marr vesh që më kanë lojë edhe shok më kanë thonë që më mirë ke lut pa vedije se me vedije. Kështu që e kur ka ndodhur kjo? Ka ndodhur në vitin 2011 ndoqë 12 kështu. Ndeshje me Kekun edhe e kum humbur vedijen, kum hikum lut 30 minuta kum dal edhe kum po vetë në spital. Mas tre ditëve, edhe jam kthill atë edhe e di që kam luajtur më mirë pa vedije se në vetë. Çfarë të bën pasioni më atë për futbolli, ose futbolli më sakt? Futbolli është sporti më i mirë në botë, po nikosisht është edhe më i rrezikshëm në botë. Cili ekip ka qenë i pari që e ke nis karrierën si futbollist? Ai Ilirija. Okay. Është shkolla e futbollit, vakt me në shkollë futbollit në Prizren aty para Lutës, kam filluar me lut futboll, është Tir Shkëndija. Ata direkt kur mas Lutës kur jemi kthyer në stadiumet tona, kum fillu në liri se jem ka një vogël edhe kum vazhdu në liri dhere tash, normal me ndryshim të ekipeve. Gabimi maj madhë që e keni bërë dhere më sot në karjerë, a konsideron që e ki bona i gabim gogjat madhë? Nuk mëj me thonë gabim, mëj me thonë... Si kemë ndu mirë, ndoshta bashkë? Jo, unë e kum pas në mundësi me shku, ndoshta me depërtu jashtë, se në kohën tonë nuk kanë shumë fështirë me depërtu jashtë, e kum pas një mundësi me lujtë në Shqipëri, su kërë kanë pas shumë futbolist tjerë, edhe në përmjet klubeve Shqipërisë me shku në Evropë. Mu në qatë ko më ka vdekë babi, edhe u deshtë më këthy në shpe për më smelonë nonën vetë. Ndoshta nuk ushtkon ai gabim se unë kum përkushtu nonës edhe jam kthyr në shtëpi. Mirë, po nonën profesionale u kon gabim se nëse unë kisha vazhduar me shku në atë klub ku më kanë kërku, në Vllazni Shkodrës, atë unë kisha mujt me depërtu me shku jashtë ose me pas një karrierë më të mirë jashtë Kosovës, edhe ajo më ka penalizuar që më kthy në Kosovë. Ndoshta nuk është gabim, po as pak pishman, kuptohet për këtë që ke bosa. Nuk jam asnjë, më kthy prap, po për mbrapa prap një tek kisha bë. Mirë, po mundësia më ka humbur. Lindimi më i rëndë që e keni përjetuar në fushë me gjatë kjo pavedije që ke luajta. Ndoshta është lindimi më i rëndë. Kur të mendosh sot a thu çysh ka? Nuk e di, çem kom pavedije. Nuk e di. Besoj që nuk është lindimi më i rëndë, kom pas lindime shumë matrona, e kom thy krajin, ndeshjen e fundit e kom qof vetën, shumë lindime kom pas. Ke mujtë me thonë më mirë lëndimet më të rona që i ke pas, unë të kësha gjithë një matë tjetër. Janë gëzani farë liste me bua. Unë pas shumë lëndimet të rona se karriera u konë shumë e gata dhe është e fështirë me ikë lëndimeve, se nuk e din shka të pretë. Unë thash është sporti maj rëzikshën futboli, se nëse lunë ti boks e din ku ki mu re, ose ku ki mu boksu karate, i din regullat, po a në futbol ti jetu koncentru në top, ndoshta vjen dikush prej për mrapat godet edhe ta thënë një pjesë trupit, e kem ka ndodhë mu e kumë thuj krajnë, u konë një ndër lëndimet matrona që i kumë pas, ajo që kumë u vedijen, mirë po kështu lëndime me dhim që kumë pas, është lëndimi krajt edhe ligamenteve kër i kumë vra, po jenë pjesë futbolit edhe këto, në moment të bojnë nërvës, po si të kalon një mu i shnoshish për i lëndimit, pra vazhdojnë me lujtë edhe harrohen ato. Kur ke pranu me qenë futbolist, ke pranu me gjasë edhe kritë këto, lëndimet edhe gjithë shka tjetër. Komenti ma që sharak që e ke dëgju për vetën nga dikush, qoftë në televizion, panel, diskutim, qoftë në rrugë, në kafe, në shpe, kudo, në rrete sociale, besa? Por, komente që sharak e ka shumë, që më kanë asë... Qështë e pike që e ke mbajt mendë? Në loj, une, kër këm lujtë në Vllaznim, nuk e ka besu kërkush që une jam në atë kohë i Prizrenit. Se unë kom lujtë 9 vjetë në Vllaznim edhe në lojë më fushë në Gjilan më kanë tirë o popkek. Kanë menu që popkeki është i Prizrenit edhe më kanë tirë popkek. A kështu shokt për shkak të vetullave trashe që i kanë më tirë në vetlash. Vetlash? Po, për shkak që i kanë vetullat e trashe, a këtu e një dy... Novka që mi kanë donë. A kështu në fushë kundështarët e sajnë e të fëst, kanë tonë të lishë fa Novka uar pa gjike për shkak që vinë prej Prizrenit kështu, po ato janë Novka tona, se edhe tifas toni kena arpagjik të dhe nuk ona Novk që më ka pengu. Edhe së është diçka që ti prejkesh, realisht, për aty nëse jena të mësu me... Une zakonisht nuk prejkna për asë një Novke, edhe nuk jam person që prejkna, une i marrë me sportivitet edhe kam qafë kërë më tojnë ashtu se diçka shka e ki, nuk mund është me mu. Bash. Futbolin në Kosovë, atle për të dëshiruar, a jo?
Dorsta një kohë më herët po. Po amja jote kështu krejt. Dorsta një kohë më herët po, mirë, po tash futbolli është ecë në hapa të mirë, janë të shkuar në hapa të mirë, ekipet kosovare janë të luajtur në Evropë, lojtarët kosovarë janë të ushit në Evropë, nuk jena të nënçmuar sukurin të kaluar që shemi kon gjenerata jonë që ndoshta edhe nuk kemi shumë të depërtu, edhe nuk kemi shumë të mushit. Në fakt jemi kon mall i lirë për Evropë. Jemi kon shumë cilësor, shumë lojtarë cilësor, mirë po mall i lirë për Evropë. Kurse tash kanë ndryshuar rrethonat, ka futbollistë shumë cilësor, stadiume ku mundna me lut, ku mundna me ushtru, më shumë fakti mbrengosës kena shumë stadiume, ajo le shumë për të dëshiru, edhe për mendimin tëm, pika ma e dopte e futbolet që në stadiumet, që nuk po investojnë, që nuk po bojnë stadiumen, du të me bojnë afata rekord stadiume, se ato i kena mangësi ku na mujna me zhvillu kapacitetin ton, cilësin ton, kualitetin që i kena lojtar, që i kena se për një lojtar, është shumë e rëndësishme pas fushën e futbolet, se karriera e futbolistit është shumë e shkurt, nëse nuk i ka fushat në kohë, elementet e punës në kohë, atër është shumë e vështirë, ti mundesh mi aboni futbolistit mas një kohë, po për ato është vonë, do të me prit gjenerata tjetër, me orë me shfridzu tani ato fusha, e sa ma shpejt që bonë ato, atër është shumë më mirë edhe për neve tash qemi si trener, po edhe për futbolistat e ri, që mësme përjetu ato shka kemi përjetu na, mësme pas ku me ushtru, ku mu gjvesh, ku mu la, me pas topa, me pas, këto mas shumë ti mu brengosin. Futbolisti ma i mirë i të gjitha korave, si pas te jo në Kosovë, edhe Kosovën përfshije, po... Unë e këmë lujtë me shumë futbolista në Kosovë, shumë lojtartë mirë, nuk mëjë me thonë asë një futbolist që nuk është mirë, adinë se me të vërtit këmë pasë shumë futbolista, mirë po e njojnë gjithë, e tha dhe këj që këmë lujtë në besë. Po, për këtu po, jashtë kofive. Po, Haji Zeka ka qenë futbolisti mirë, ka pasë pëllatë futbolistat mirë që këmë lujtë, po ajo kanë lindër lojtartë matë mirë. Me cilë ekip je kështu jashtë, po mëndaj... Që tash pëtë me tregu, une me thonë cili futbolist është i gjitha kornave, kanë me qesh këtë me mu, mirë po une nuk i bipi shmanë asë njerë, shumica ata që njojnë futbolin e njojnë edhe atë lojtarë, po edhe unë jam tifoz e Interit. Ajt, nëse njojnë e qatë futbolist, është në regullë. Unë nuk besoj që në gjendë, është ta jam në Njakini, është Javier Zaneti, kapiteni Interit. Kush është taj? Unë e këmë lujtë pozicionën e ti edhe e këmë pas dhe e ridollë. Normal, Messi, Ronaldo janë lojtarët mirë, mirë po unë e zakonisht futbolin e shë ndryshe. Unë e futbolin e shë sakrificë, luft, angazhim, me luftu për ekip, për klub, për qytet, për fanel. Edhe ato e ka bo Zaneti kërë konë një tërë edhe është konë model për mu. A dini në atë nëse të këndështën dikush? Se përket kësaj që tu për shambull, edhe nisin ato debatet, a jenë gjendin me debatu dhe i fund? Këto më vjeni notë edhe këto e mbrojt dhere në fund këto që e thamë më ne. Se une ashtu e shu futbolin, të ashtu nuk mujnë e me ndryshu, edhe më nënë edhe tjetër me bindë. Une futbolin e shu, këmë thonë edhe në misione sportive, këmë i konë si luft. Luft në aspektin sportiv, mu angazhu, me luftu, me dhonë maksimumin që dikosh me ta drejtu gishtin, me thonë që nuk ki luftu ose nuk ki dhonë maksimumin, pra të asyje për mu Javier Zaneti edhe Interi normal, jenë klubi maj mirë më bot edhe lojtari maj mirë që une e kumpo, tashe e kalon futbolin edhe aj, mirë po për mu metit lojtari maj mirë që une e kumpo së idol, normal tashe une jetoj me kone ati, suko që tashe jetoj ndo me kone Mesit, Ronaldos, disa ka njetu me kone Ronaldos vjetër, une me Zanetin jëmë rritë, e këmë po të lujtë edhe jëmë inspiru për e ati model e këmë marë për fushë. Okej. Hajde top 3 futbolistët matë mirë që ka Kosova, sot, 3 emra. Tash për tash, për momentin. Tash në këtë sezon ka shumë futbolist edhe ju në qitë shumë që ka ndalë jashtë, mirë, po për momentin, kërë ato folë tash, unë e besoj që një ndërlojtarët matë mirë që është të lujtë tash edhe është bo fenomen në Kosovër të Hazrola, i cili është të kalëzu shumë lojtë mirë, Mamet Hyseni normal është gollëshinus i ligës, edhe është një lojtari mirë, edhe Lumbar Delova, i cili është pjesë e reprezentacionit Kosovës, edhe është një lojtari, edhe e kumë pas bashkëlojtari një ko, edhe është një ndër lojtarët matë mirë, edhe u shpalë lojtari maj mirë i vitit, po është Lumbar dhe është një ndër lojtarët matë mirë, që ka për momenti Kosova, ka edhe shumë futbolist për i veqova këta tret, për arsye se njëni është gollëshinus, tjetëri është gollëshinus i dytë, edhe është shumë miri edhe është e mbajtë bisupe komplet ekipin e Malisheves, edhe Delova është lojtar që u dëshmu me kohë, ka luajtur edhe për Kosovën, po ka luajtur edhe jashtë shtetit, është një ndër lojtarët më të mirë në Kosovë. Okej. Që të pytin e 10, shumë po e dua dhe shumë po kam dëshirë sinqerisht për i teje me marë përgjigjen. A është aktrime, pjesë e futbolit, edhe a ka aktru shpesh Roberti në fush? Pra ata që din me aktru është
Po, futbolli është vet art, normal duhet me aktru në fushë, jënë do sene që pos aktrove në fushë, atër... Lëvendemi vogël me botë tragjike. Lëvendemi vogël e bën të madh, don me vjedhni penalti, rrëzosh, edhe pse tash është shumë e vështirë me bë ato, mirë po... Për shkak të sistemeve të reja, varë, shikojnë me kamerë, mirë po, ki mundësi, kur mundesh me vjedhë një faull, një goditje dënimi prej ofër. Është aftësi, zotësi, kjo është zotësi e lejtë, po, është zotësi e lejtarit. Ajo është aftësi e lejtarit, i cili din ka lejtar që zhërvjelt, janë shumë shpejt, ti ndoshta edhe pa e prej kërëzosh, si dhe mos na vitin e kalujt, kur kemi lujt në ligën e parë, e kemi pas një lejtar me ngjyrë, edhe i kanë dhirë dikur në 7 penalti, prej atinve 7-5 të ke nuk ka prej kundështari. Po, në atë moment e ka mashtru referin, e kanë dhirë penaltin, nuk ka pas sistem varë në shumë e lojve, edhe ajo është aktrim futbol. E Roberti, gjatë karierës ti? Po, normal, edhe unë e kumë po. Nëse më ka prek dikush ose e kumë doshtë me nëzirë një faull, e kumë një vetën të lodhën, një mërdzu, kumë doshtë e kumë vrohë komen për me pëshu për 2-3 minuta, e bënë shumë i zëletarve ato, mirë po tash ma shumë ajo nuk bëhet për arsujet sistemit tam, edhe ritmit lojës po. Vendimi për të bërë futbolist, a mbetit një prej vendimive më të mira që ki marë njët? A mundi me thonë, a jo? Me këthy kohën mrapa, prape kësha marë njëtin vendim. Edhe shumë kësha pas dëshirë më këthy mrapa. Adin është një sen që zbohet kur, mirë po më këthy mrapa edhe me pas këtë kohë tash, me pas mundësin për me lujtë, me kaldu vetën edhe me depërtu jarë se ondër, e gjithë futbolisti është mu bo futbolisti famshëm edhe me përfitu, edhe nuk e kësha këthy kur vendimin mrapa për arsye se përveç të mirave që tjepë si futbolist, edhe ndështë nuk kemi përfitu në kohën tonë shumë pranës materiale, mirë po të lagëm për rrugëve të këshia, të lagëm për dohanit, për drogës, për rakiz, për këti saneve tjera, nuk i ko me dalë në rrugë, nuk i ko, ndoshta edhe për problemeve, se kur s'ki dhe kusht ekonomike dhe në rrugë, qëtin me bot dishka tjetër, peshojmë që apë ndodhin të një faraste, vjedhje, për lame, gjithë ditë lojtarë, djemë të ri, e kjo mi ka largu mu krejtë futboli. Mu edhe që është një teme, nuk kemi pas ko, se ti shkon së tërvitje, je i lodhëm, ushtëran 2 orë, trenerit lodhë, shkon shpi, ki nevoj për energji, me rikëthy ato shka e ki upë, flenë gjumë, delë prapë sërvitja edhe automatikisht ti largosh për i kaneve të këshia. Edhe për ato une, gjdo futbolist edhe nëse nuk ka talent, edhe nëse nuk i shkon për shtati futboli, le të shkon të mirët me nëjë sport tjetër, ose me futbol, ose me gjdo sport tjetër që me hiktin ve rrugave. Se në futbol sot nuk ka, në futbol, masë tashin ato folë për futbolin, nuk ka sot talent. Talenti është në venin e 3-4, sot ka vetëm punë, disciplinë edhe angazhim, i mrinë, edhe nëse si e talent, mund është me mrinë me punë edhe me jesë për para, se ka shumë futbolist që e kanë mrinë me punë edhe kanë jesë për para. So kanë diku për kushtimin dhe i profesionit në aspektin personal në jetën e përditshme, këtu të mirat veç i tregove, po a ke lakmu në herë përshamë, njerët e tjerë kanë mujtë me dohalë, se me bojtë diçka, shka ti s'ke mujtë si futbolist? Me thonë drejten, mu më kanë diku shumë, se unë e gjithë herë, thashtë edhe në fillim, unë e ondër e kom pas me lujtë jashtë, edhe për të kalëzëj, e kom pas ondër me lujtë për interin. Se kërë u kry lufta, njeve në thanë, atër ishim në veqë 14-15 vjetë, edhe në thanë qërë ju keni pështu, tash keni me lujtë në Evropë. Edhe unë e nuk e kum ditë që Kosova do të më pranu në UEFA, në FIFA, se nuk në kanë spjegu, edhe kum menu që tash në vetëm lujtë futbol, edhe nëse e kalëzëj vetën direkt shkojnë në Evropë. Edhe unë e ku menu që ku me shku në Evropë edhe i ku më dhonë shumë zarë, ku më punu shumë në ato kushte që i kena pas mas luftës me terene, pa terene që gjdo ditë me ndojshë a ondër e kisha që ku me dalën e ku me lujtë diko njashtë. Edhe shumë ka pengu mu në jetën personale me dalë, me shëtitë, shokët e mi kanë dalë, unë e 2 ditë paralojës nuk ka pas shansë me dalë me shëtitë. Vetëm e ku më krysë të vitje, ku më shku në shpje dhe ku menu për lojë që shkina me zhvillu lojën, që shkina me fitu. Edhe të nesëmi një ditë paralojës me shokë, kemi netë, kemi pika një kafe në mëngjes, e kemi kry sërvitin e mëngjesit edhe ju më shenë shpi edhe mo vetëm këmë këshurë futbol edhe ju më koncentru për lojë. Ka ndiku shumë, ka penalizu shumë, mirë po është një profesion shumë i rënë, shumë i fëtirë për me më konë profesionist, mirë po është shumë i mirë, tash si dë mos për këto gjeneratet e reja, është edhe kona ekonomike, fitojnë shumë, se për me dalë kena ku tash sa dush, karriere e shkurtë dhe duhet me shfrytëzu për aq sa lunë. E fundit, Robert, ma mirë si futbolist apo si trajner? Hajde. Unë po besoj që ma mirë si futbolist. Si trajner thash në fillim të emisionit që është shumë e vështirë. Me shumë përgjegjësi, po. Shumë përgjegjësi, me futbolist vjen vetë, e merë torbën, veshës, delë, ushtron, edhe kthehesh shtëpi. Si trajner duhet me shku 1 orë, 2 orë për para në stadium, me bo gati stërvitjen, nuk je i sigurt atë vinë gjithë lejtarët, për arsye se mund me mungu dikush e ka në rast, të lërmën të aprish planin e sërvitjes, dush me bo tjetrin. Ate du të me mendu, mësor dikush i smut, du të me mendu për loj, du të me mendu për kundështarin, për se cëdhin letar,
mos ka ndonjë problem, mos është i lëndum ose dikush thot sot se jam mirë, nesër nuk di jam oj. Tani do të më menduaj edhe nesër. Mum ka rohtu mi po tenisën e vjeçar, mi po nëse kur nëse mec mirë dhe kam rezultate dhe shkoj me një ekip senior ose diçka, mund me pas probleme edhe më të mëdha. Mi po për fillim unë e kum vlerësuar që më mirë është si lojtar se si trajner. Është shumë e vështirë më kon. Robert, faleminderit shumë për kohën edhe për përgjigjet tua në këto 15 pyetjet e mia. Supergnaci edhe suksese. Po më duket që kaloj për 2 minuta. Po bra shumë shpejt, po me gjaz gjatë përgjigjet, po i muhabetit goxha mirë kështu. Faleminderit edhe një herë. Shumë faleminderit. Në këto momente, i erdhi fundi edhe këtij emisioni, por patyshem për fund shkojnë edhe ndjekin performancën nga bendi i TVN1, nga unë edhe krejt ekipa. Mirëmbëjtje. Dhe hala